Mirë kthehemi në studio, do të diskutojmë fakt për ekonominë, duke u ndalur kryesisht tek sektori Vason, është bashkuar me në studio Gjergj Gjika, që është përvojësuesi Pro Export Albania. Gjergj, mirëmëngjes, faleminderit që gjete kohën. Faleminderit dhe juve për ftesën. Është një sektor që punëson një numër relativisht të madh të njerëzve dhe rrjedhimisht ka një rëndësi të madhe për ekonominë dhe shoqërinë në tërësi. Në këtë periudhë ku duket se ka shumë faktor negativ të ekonomisë, një krizë perceptuar, por dhe një krizë reale në sektorin energjetik, cilat janë pasojat mbi fasonerit, si ka vijuar puna juaj? Jo, industria jonë nuk është i shputur nga zinxhiri i elementëve të tjerë të industrisë shqiptare. Dhe ne nuk mund të bëjmë një analizë të përbotshme, sepse është ne do bëjmë analizën tonë, analiza shqiptare e cila ka specifikat e veta. Ne vim pas një goditje të tërmetit, e cila pati më tepër pasoja edhe fizike, po edhe të themi psikologjike, direkt pas të erdhi pandemia. Dhe tashmë që akoma ne nuk kemi dalë, nuk e dim se do dalim, a kur do dalim, ka janë probleme tjera. Në momentin që kjo lloj ekonomie filloi të futet në zonën normale, megjithëse me vështirësi të mëdha, tani ne kemi përballje tjetër. Dhe përballja tjetër është edhe ju e keni dhënë që shumë shqiptarë nuk janë kthyer më në vendin e punës. Dhe dy kanë qenë elementet. Ka qenë goditja e pandemisë, një, dhe emigracioni, dy. Unë e kam thënë dhe para disa ditësh në një televizion tjetër që Shqipëria po kthehet në një vend pabanueshëm për shqiptarët. Dhe shqiptarët po ikin. Ky është fakt. Ne mund të mburemi këtu, do nxirni u mbas me një kronik, kjo u inauguru, kjo u bë kjo arritje, u ritëm kaq përqind, aq përqind. Ai poshtë ka bërë gati valixhat për t'ikur. Dhe në vend që të merremi me këtë, ne vazhdojmë mi bijem, po puna është me këtë do ta ndërtosh të punë. Dhe ky është problemi më i rëndë sot. Problemi më i rëndë sot është një problem i cili duhet frenuar kjo hikje, sepse nuk po ikin vetëm ata që deri dje që ishin për bukë në gojës. Po ikin dhe ata të cilët këtë lloj standardi e kishin analizuar me kohë. Po e braktisin të vend. Pra është i pabanueshëm. Nuk flitet më se ne nuk kemi punë dhe prandaj ikim, se ne nuk jemi jo. Ta po ikin gjithë nga sytë këmbët. Dhe kjo duhet frenuar. Dhe këtë nuk e frenojmë, as unë, as ti, ne mjafton ta konstatojmë, të jemi sepse e frenojnë ata që e kanë dorë ta frenojnë. Ata nuk po bëjnë asnjë gjë për të punë. Dhe vështirësia më e madhe në ekonominë tonë është pikërisht kjo. Mungesa e njerëzve të cilët e lëm pasaj që të dinë zanate, po i lëm këto po njerëz fizik të cilët ta bëjnë, sepse ne nuk jemi një vend aq industrializuar dhe robotizuar që këta njerëz të zëvendësojnë secili nga një robot. Dhe jemi okay. Sidomos dhe industria jonë, dhe ca industri tjera, që puna bazësh, puna me njerëzit, ata do t'i prodhojnë veshjet, putët. Keni patur shurtime në vendet e punës? Pa disutim, si në gjdo vënd tjetër të... Edhe ne kemi pasur, po thuaj se rreth 20.000 veta të larguar. Ne para pandemis numëronim rreth 70.000 të punësuar, sot jemi ndoshta edhe më pak se 50.000. Dhe dy janë faktorët kryesor të cilët janë larguar njerëz nga puna. E para, ata që janë larguar gjatë pandemisë nuk janë kthyer më, dhe o nuk kanë vajtur fare në punë më, o kanë gjetur i punë tjetër, e cila është, ose kanë vajtur jashtë. Unë vetë, kompania ime, kam disa 10 raste të cilët demonstrojnë që kanë ikur jashtë. Së këtenë më, pa disutim. Dhe Gjika, të dhënat për tregtinë e jashtme na tregojnë që sektori Fason ka një rim mëkëmbje të ngadalt krahasuar me sektorët e tjerë. Në këtë rast kemi të bëjmë dhe vjen kjo rim mëkëmbje ngadalt për shkak të situatës aktuale në vend, një mbështetje financiare në mungesë apo lidhet me partnerët në vendet e tjera. Kjo është kombinim. E para duhet kuptoni një gjë, që nëse një element, sidomos një pjesë e industrisë ajo që prodhon, goditet, pra stopohet, është si puna i makinë. Pra, në qovë se je me 120 në orë, hecër, apo me 100 në orë, edhe ndalon, frenon mënyrë me njërshme, për të filluar jetësjen, nuk do fillosh me 120 për njërë. Do fillosh jetë me 20, me 30, me 20, me 50, dhe sa të vesh. Pra, do i farë kohë që të ketë të vesh të ek normaliteti. Kjo farë kohë nuk është e vogër, kjo mund të kërkoj dhe 2 vjetë dhe 3 vjetë.
e para. E dyta, ju keni drejt që thoni në mëkërmi nga dalë, e cila do jetë, unë abitem që të thuet e nga dalë, sepse unë e kuptoj, e krasoni me periodën kur u zerua e sapi, atëre do më zdo, një shifre e ndryshme nga zero, pa tjetër që është më pozitive se zero, por, ne këmi pasur një mbështetje, jo vetëm ne, por unë flasë për vetëm tonë, mbështetje zero nga shteti shqiptar nësa i përket pandemisë. Dhe këtu nuk flasim ne për një mbështetje të cilën ne shpikim, ne e kërkojmë të madhe sepse duam ne, se do mund sot mund të dua shumë gjëra. Po flasim për mbështetje të cilët ne na jep ligji. A dini ju që ligji shqiptar dhe sot, me në krye kushtetutë, pra ligjin themelor, të mbron dhe të jep të drejtë që kostot shtesë që kishe gjatë pandemisë, mos haroni, edhe sot është fuqi kodi kuq. Ani ata që i nxjerrin këto duhet jenë përgjegjës. Duhet një ofin ligjet e shtetit, duhet i zbatojnë ligjet e shtetit, se po si zbatun ata? Pse Shqipëria kështu amull, a e dini ju, se të parët janë ata që si zbatojnë ligjet. Ja ku po jo athe mund, i numër një, kostot shtesë të këtyre situatave, i paguar shtetit. A keni pasur i kostot shtesë, pa disutim, hapi protokoll të kuqë, që nga disinfektimi, që nga distancimi, që nga transporti, që djetër, këto janë kostot shtesë. Sepse në qofë se ti do të uash që një autobus, po e marrë dhe që të kuptoni, një autobus do të këtë vetëm 30% të vëndeve të zëna, i bje që ti do marrësh 3.3 autobusa që të mbulosh vëndin, pra ja ku doli 3 fish transporti më tepër. Po që të uash si do të disvektosh, ka i kosto disvektimi, sepse ne nuk kemi dhoma me 50 metra, janë nga 1.000 e 2.000 metra ka panon, ka kosto, dhe kur thua do të disvektosh 2 e në ditë. Pa e dini ju për shumë që është rreth 300 euro i disvektim, po do të thotë 18.000 euro në muaj, apo e kam gabimun. Është një kosto shtuar në këtë rast. Po patysutim, po maskat, po dorezat, po këtë, po këtë, po këtë. Dhe këto kosto shtesë, ligji i ka parashikuar. Ti i thotë zbatoj, dhe unë do të kompensoj. Mi po ne po futemi gatën e dalë tek, po marojnë muaj 20 i pandemisë. Ne nuk jemi kompë. Do të thuashti, po mirë, po të tjerët, po të ju a themë unë të tjerët. Gjithë shtetet tjera, edhe Kosova, kjo është një shtetë 10 vjeqarë, ka kompensuar biznesin, a i se ka pas takatin, për kostot shtesë që ka pas gjatë pandemisë. Kjo është e që thuhet mbështetja. Se ne nuk kërkojmë gjithqishra në helës, ne kërkojmë atë që na jep ligji. Sikur se dhe ata, kur vjen punat e tatimet e taksat, të nëzjeri për para ligjën. Do të keme ligjën, duhet pagu shkaqë, duhet pagu shkaqë. Aba, edhe këta e kanë me ligjën, duhet paguin kaqë, aqë, që së paguin da? Dhe ik pasaj dhe bëj propagandë të tjere dhe thuj që eliminoni ekonomin informale. E dini ju që ne jemi vetë i shtetë që nuk e kemi kompensu njerëzi që paguaj sigurime shoqërore, shëndetësore, me asë një lek, për ata që ka qenë smurë me Covid. Jemi vetë. Po këshu fillonë? Atër që fa ndodhë? Këto burime financiare, këto likuiditete, që ty të mungojnë, dhe ti ke për të mbajtur aktivitetin gjallë dhe njerëzit në normalitet, i ke futur tek shëndeti dhe tek siguria kombëtare apo rajonale, këto lek ty të mungojnë, dhe për të zhvilluar, këto të duen lek, kur këto nuk i ke, qëfar ndodhë, atëre do ecësh këmbadorës. Pra, ti i ke për të vajtur në durës, po ka disa mënyra, mundet vesh me këmë, dhe ecën 10 orë dhe bësh telef, po mundet vesh dhe me i vetur, qovë dhe modeste, me i fjavë, por ama vete për një orë dhe baron punë. Neve jemi njësur me këmë për destinacionin fjallë. Kur, edhe rajoni, konkurenti i vetëm që është në Europë, ka i fjatë, mos tem në një markë tjetër. Kjo është diferenca që kemi ne, dhe kjo po ndodhë të këne, prandaj dhe ne me zorë, po rrimë këmë. Gjithashtu kemi një rritje të ndjeshme të kostove për biznesin për post pandemisë, që ka qenë një faturë e cila ende nuk po shlyhet me së duket. Kemi një rritje të karburantit, një rritje të lëndëve të para në kosto, por gjithashtu në pritje të një rritje të çmimit të energjisë elektrike. Çfarë po ndodh me sektorin tuaj përsa i përket këtyre kostove të shtuara? Çfarë masash do të merren nga ana juaj? Po s'ke, para jerë s'ke çfarë masash të marrësh, sepse ajo do të bëhet fakt. Dhe derisa del kryeministri dhe thotë që do përballem me rritjet, ne kuptojmë që do thotë, nuk mundet të parashikosh çfarë masash, sepse nuk parashikon nivelin e thellësisë që do të vëjë kjo krizë. Pyetja ime është tjetër. Ne kemi mbi 90% të energjisë elektrike, ne sigurojmë me në rrugë hidrike. Ani ju vetë, bëni do të me i lidhje midis bursës energjitike të New Yorkut dhe ujë të drinit,
Momentin... Duhet nga shpjegoj zotëria në fjallë dhe ato zonjat që rrethojnë, ja, se këshu flasim bukur e gjitha. Nuk jemi Sërbiane, që 75% energjisë elektrike e siguron me solar, pra me djegje. As Maqedonia, as Kosova, kemi specifika tona. Atere, pra që të mos bëjmë që teori, se po t'i futem i kësaj teme, pasaj s'dali pa, bëj një emision, marrë unë një dy ekspert, dhe do shofër se qarë dothë të energjia elektrike. Së shukë, qikje ka. Atere, në gjofë se ti do blesh 10%, i bje 90% do jetë me atë kosto, edhe me atë qmim që ishe, dhe 10% do rritë dhe do jetë qofë dhe tre fishë. Pa ma, të 90% që këtë tre fishë absorbojë, dhe nuk mundet rritët me fishë, po mundet rritët me përqindje. Dhe, po duhet jeshi pasër dhe i hapur me qytetarë. I thush, dëgjone, ne kaq sigurojmë tu, dhe kaq do t'a blejmë. 20 orë, shumë, dhe energje elektrike, ne kemi me ujë, dhe 4 orë do t'i blejmë. Atere, 4 të 24 sumojt me 1/6. Atere, detyrimisht që çmimi do rritet me 16%. Po, ma ku i kemi shifrat, e? Pasaj ka i problem tjetër, ju e diri me qa kosto prodohet energjia dhe me qa kosto shqitet sot. Teknikalitetet nuk... Jo, po është shumë e rëndësishme, sepse në një minutë, në gjofë se ti, ja, të thebu në shumë ma shumë, gjofë se bledë një diçka se të tani të pak të në trektin në shqiptarë dhe njofi, vete bledë e shumica një paketi, dhe bledë 3.000 lek, dhe e shetë 21.000 lek. Shifrat janë fiks, 7 herë më tepër është kosto e prodhimit, se sa kosto e shqitit. Edhe po të erdi ditë që nuk të ashesit, nuk eshet do cigare i zenjë, eshet 18, prap fiton, 16, deri të 4.000 lekshi e fiton. Pra, ti ke rritu që fillim një marsh, jërë zagonisht ma fitimi, nga kosto e prodhimit e kosto e shqitjes, mënyrë të tjilë që ke buk për të ngrënë, në qofë se do të atëm popullorë që, pa god ditur të atjerë, duke u nërë në fitimi, a e nga 7 herë, gjedi në i biznes më Shqipëri që e ka kosto e fitimit, ose të temi normën e fitimit 7 herë. Po pra, po këto të vërtetët të vëndonë, po po u thanë këto, bëhet na. Pa të sutim, që edhe ti ta një revoltojsh kur e merë të vetë. Investigoj, dhe për thirë dhe thuaj s'kishe drejtë. Investigoj, po sfidoj në mes të emisionit e mërkur, sot data i djetorë. Të sfidoj, kjo 7, minimum jesë më dalje dhe 8 nëndë. Po kur ti pasaj, më punëson mu nga janari në prilë, nja 15.000 aty, gjoja faturist. E të tjepa, po, ty të dalje lekët. Pa të sutim, e ata faturistët i e di që abdone, ande i këti që realizuar me sukses zjedit e lira të dashme Shqipëri. Zëtë Gjika, unë kam dhe i pytit fundit, fasonerit kanë qenë një sektor që kanë patur edhe kritika erë pasere. Do doja prej ush një opinion të sinqertë, sa është përmirësuar gjendja e punojnësve trajtimin dhe i tyre në vitet e fundit? Edhe unë prapë mënyrë sinqertë, po them që eksiston një ligjë në Shqipëri. Në më tonë, ne duhet jemi qartë për ligjë, a zbatojt ligjë për e. Në që se zbatojt ligjë, ti je subjekt i ndjekis ligjore. Përse ti kujton se ata punëtorët që punojnë në, të themi, gjeni i vënd tjetër, në supermarket, janë të naqër, s'ka shkedje. Përse ata nuk du t'ju sifikoj shkedje, du të temë dëgjë. Êshtë subjekt, ka kështë ligjë, ka i ligjë për nërmarit. Ka, ka i ligjë për tatime, për taksa, për trajtime e punojnësë. Po, kush e shme ligjën? Asë në sutohet që do përgjigjet për pare ligjën. Gjithë vjetën ka pasur njerës që kanë zbatu ligjën dhe njerës që nuk e kanë zbatu ligjën. Pa të diskutim një punë. Ne në vënd të bëjmë, nëse ne bjem në lojën e atyre, pra, propagandës. Propaganda e cina vjen nga paftë, ti e di, ka gjë, besoj e di. Që shtetet me më shumë propagandë janë shtetet e paftë. Që bulojnë punën me lafologjinë. Ta bëjmë punën, nga ty ka, me mira veta, sa po të tashë, nga 15.000 ka shtu tani, nga fillimi vitit. Ta bëjmë, ja kuj, ka të lëshoj, si që ka lëshu, zërë ti thotë që, në vëtë që ti thotë do meni vote, do kontroloni këta ty. Ti lëshoj, ja kuj. Në ndonë si ka patur një përmirësim të kushteve, të trajtimin dhe tyre? Kushtet, janë ato që janë, jam përmirësuar, po nuk lijet në dëshirë subjektit, o zdi si të thërë. Nuk lijet në dëshirë subjektit. Unë dua, pëse për dashur është këpun, dua ta bëjkë të studio, këshu, po dua ta... Por e si, ligjë si e ka. Ligjë e ka 1, 2, 3, 4, tja e kontrolon do të, me andë ligjit. Që i ka zbatu kushtet, i ka zbatu detyrimet ka shishtenit, i ka zbatu tjerat e tjerat. Po, pa diskutim që ka mes nesh, të do të thushti, ta themu një pari, njerë që nuk zbatoj ligjit.
Po do të bëjë dy pyetje këtu, te ty. Ka njerëz që nuk zbatojnë ligjin? Ka. Pa tere. Po çash jo? Tani, jo, po ti jete zezë, vetëm jo bluza jote e zeza është, se këto zeza tona nuk quhen. Po, pa e vepi natë, vepi gjik atje në te rruga të Shport e Komit, në grup ministri. Ka njerëz që nuk zbatojnë ligjin. Para disa kohësh, nxori gjithë organet, i nxori me dy turne. Me udhëzim. A e diti po ti majën dy turre, mu më nxin jetën, po si dhash lekët? Më gjej një punën shteti që ka marrë pagën shtesë. Shkeni me dy këmbët e ligjit. Dhe zaten këtu fillon burimi dhe atyre që abuzojnë me ligjin. Se kur shofin të parin, e kupton, që bën kërdin duke shkel ligjit, thotë, kështu që ka këtu, bjerim top. Ja kjo është. Në qërë. Zotë Gjika, ne të falenderojmë. Faleminderit. Edhe unë falenderoj juve.